Në kushtet kur turizmi po përballet me vështirësi të shumta si pasojë e situatës së shkaktuar nga pandemia, qeveria po merr masa për t'i dhënë një zhvillim të mëtejshëm turizmit detar. 50 bova të reja u hodhën në zonën e Aurikumit, me qëllim rritjen e aksesit për ankorimin e jahteve përgjatë rivierës. Bukuritë e pamata të këtyre plazheve të virgjëra, të Karabrunit dhe pasaj gjithë zonës së rivierës, të vizitohen nga më shumë jahte dhe mjete kënaqësie të cilat lundrojnë në këtë zonë. Dhe pse jo, mos fillojmë të shndrojmë këtë zonë në një pikë parkimin rajonal për gjithë zonën e Mezdheut. Në kuadër të politikave që ndjek Ministria e Turizmit për të promovuar turizmin e detit, ky është një moment shumë i rëndësishëm pasi ligji i ri për turizmin detar, por edhe politikat që kemi bërë për të forcuar flamurin shqiptar si një flamur i cili të njihet më gjerësisht sesa vetëm brenda Shqipërisë, do të bëhet mundur që shumë jahte të gjejnë parkimin e tyre në vendin tonë. Sipas ministrit Blendi Klosi, ardha e jahteve pritet të sjellë më tepër zhvillim dhe punësim për ekonominë e turizmit. Është një përpjekje e parë, e cila besoj do të vazhdojë në gjithë bregdetin shqiptar për të pasur mundësi që t'i hapim rrugën jetës me detin. Është një nga politikat e mëdha të Ministrisë Turizmit, zgjerimi i turizmit detar, ringritja e një industrie të re në det dhe jo për qënë vetëm pjesa e kënaqësisë, por qënë një industri e re për bashkinë e Vlorës, për gjithë bashkinë bregdetare, për të pasur më shumë punësi, më shumë të ardhurë në turizmin elitar dhe natyrisht më shumë turistë që vizitojnë Shqipërinë. Duke ju referuar ligjit për heqjen e TVSH-s, ministri Klosi deklaroi se deri në këto momente janë me qindra jahte që kanë shprehur dëshirën për t'u regjistruar nën flamurin shqiptar.